pjesë e lojës kjo, absolutisht dhe është komplet fair. Po si nis 2 sekonda. Tani. 2 sekonda. Në momentin që hyn personi dhe përmend diçka shumë personale ndaj meje, nga jashtë, varianti A. Po. Kejsi. Kejsi. Po, i përmendi diçka nga jashtë. Përmendi diçka nga rast, unë e mora personale dhe ja thashë këtë lloj gjëje. Dhe i kam thënë vazhdimisht, edhe nëpër lojra, edhe nëpër letra, unë do të nxjerr ty, i kam thënë. Dhe nuk do të nxjerr me votim, do të nxjerr unë ty. Po. Po. Dhe pastaj në momentin që ishim të gjithë bashkë, po. Tek tek po. Tek kolltuku jashtë, po. Unë, ti, Stine, ishim shumë vetë aty Kristi, që u ulëm atje. Edhe Stine u vetofrua. Na u bashkua kjo mërzia, jemi dakord? Na u bashkua mërzia për të ne të tre. Po. Për gjithë marrëdhënien që kemi ndërtuar ne që jemi pak më të vjetër se këta të tjerët këtu. Ty të ka humb qeleshja, unë kam hallin e këtij, kam hallin e kësaj. Jemi të gjithë të mërzitur për këtë lloj situate. Tani, duke qenë se është një strategji loje e menduar nga të gjithë. Thuaj kush është qeleshja jote. Kë konsideron qeleshe ti? Diskutuam. Diskutuam kush është qeleshja jote. Diskutuam që të futeshim në lojë. Duke hequr secili ti për mua unë për ty, ato dorashkat e mbajtjes së njerëzve. Po. E menduam gjatë ditës, e menduam gjatë ditës, Ju. të dyve, të dy ne. Si mund, si të dy ne, si, e menduam si, gjatë si menduam? Po e nise me variantin Po. B. E nise me Po, një Mateon, në sekondë, momentin që u se zgjove dhe fillon vajte kështu. direkt te Atëherë, Vesa. ky e tha arsyen pse zgjodhi variantin A. Ti pse zgjodhe variantin B? Tani, Pse zgjodhe atë djalin? Tani, a ka mundësi ti të pushosh? Pse zgjodhe Ti të pikërisht pushosh, atë? Jo, ti të pushosh. jo, më, pse të pushoj, se s'të vjen mirë kjo. Sepse duhet të fillojmë nga fillimi, Ky e muhabeti. tha fillimin e vet. Çdo gjë Po s'ka fillim, ore, tha Jo, jo, zgjidhi mirë arsye të A-s dhe të B-s. Aty s'ka nis akoma. Jo. Aty nuk ka nis akoma. S'ka Ky e nis tha, ky e tha arsyen pse të edhe- sakrifikoni më anë. Ti, çfarë arsye kishe për të sakrifikuar B-n? Troç, burrash këtu. Ja, po ta them unë. Hajde. Ta them Ne unë. diskutuam, diskutuam kurbanin, malin e Tomorrit, diskutuam ma hahet edhe mish në Ti më the Berat. mua, ti më the Shikoj mua. porselini të se gjitha. është edhe në interesin tat, më thoshte mua. A është e vërtet? A ma ke thënë? A Po, ka ndalë nga fjalët Të patjetër më shok, sepse është Po në pse interesin pikërisht tat. ata? Po pse pikërisht ata? Po se ai është më në lojë, se ka hyrë i ri. Po i ri ka hyrë edhe ai tjetri. Kush pra? Kush? Edhe ai tjetri. Kush? Po pse ti intereson të Kush, kush? Pse ti intereson Kush, ai? kush ka hyrë tjetër? Kush ka hyrë tjetër? Aja. Kesi pra. Ja ku erdhi. Ja ku erdhi ky. Po. Dhe më tha tekstualisht, ne kemi bërë batuta nga larg, jo Po. qeleshja, jo kurbani, ky më thot mua duhet bërë kurban. Urdhoj thash unë. Më erdhi më kapi mu tek kolona. Edhe tha, dëgjoj, kam menduar tha që kësaj pune që të shpëtojmë të Jo, pa ec ne të dy bashkë akoma, kemi bërë një orë e gjysmë, 2 orë muhabet aty të gjithë bashkë se ç'ishin. Të gjithë bashkë kemi bërë muhabet 2 Edhe orë. një herë, a ka mundësi të flas më vlla? Po, pra, po. Se keni folë të dy dhe thoni 600 milion muhabete. Muhabeti nis start i këtij plani nis nga ty, që më vjen dhe më thua, do të bëj kurban. Po. Kjo ka nis 1 janar, s'ka nis A ka mundësi më vlla? Pra mbrëm, po them dhe herë, Po, pra ka mbrëm. nis 1 janar. Një sekond. Pra mbrëm ti Ndoshta ke di ishte thonë, momenti dua të të bëj, shkëpej. dua të bëj kurban, the ti. Sepse për ndryshe, digjemi të gjithë. Jo. Jo pra. Po që që unë them dhe jo ato gjëra që tu ti, jo. Po, janë të Janë video, instrume, po ata le të video, e diskutojmë po, me video patjetër, tani. Ele me video. Sepse ti erdhe dhe më the, dua të bëj kurban. Kë? Më ke thënë Kejsin. Të thash, me Kejsin mos u merr, se e ke të kokë. Se nuk bëhet ajo gjë. Se nuk bëhet e Kejsi, Po, se nuk i bëhet ke e Kejsi, folur, po, se po. është fort, Ai se është i tha, po. fort, është beton, të kam thënë gjitha. Po. Jo, po unë dua kurban, dua kurban. Jo, nuk thash. Prit. Unë thash lëre Dëgjoj ç'ke këtu, mendoj se bëhet. Dëgjoj këtu, dëgjoj një Mendoj se sekondë. bëhet. Dua kurban, dua kurban. Nxjerrshim njerëzit, o e kuptofshim njerëzit. Fal, ti vetëm ashtu shpëton. O inshallah Ti vetëm ashtu shpëton, vetëm ashtu shpëton, vetëm ashtu.